Dhe gati për aksion, kështojat janë gati. Si më shku për luftë. Ja, kështojat ma shishëm, qysh i kanë lezetin e vetë. O, qa erë e mirë bre p'ju vjen. Qysh është ajo video në TikTok? Merri erë, s'munësh. Bëni te shpia, më një erën. Fantazira. Edhe të mijat janë gati. A do më tha Lina, kom i hangër të dyja të të pjektat. E kem do. Edhe ashtu më pëlqen ma shumë nxime. Do me thonë, kështu, kur çohen, dihet që janë pjek. Metodat e çarjes nuk janë, do me thonë, gjithqysh njajtë, e rëndësishme është mi ça, sepse kërsasin edhe përveç që ju bojnë shumë bërllok në furrë, ju shkojnë edhe dam, se nuk pjeken. Ku ku pre shumë e nxehtë, nuk mun njeri as me provu këto. Edhe një.